Ku ka më mirë se ta pish qumështin e mëngjesit duke mjel lopën me duart e tuaja? Ja kemi marrë dorën gjithë punëve të fshatit, kështu që nuk na ka ngel gjë tjetër përveç se ta promovojmë dhe ta rrisim si mundësi sa më shumë. Ndërkohë që ikim për të bërë çik darkën, kemi me gatujt sot vetëm speca të skuq, grosh, bio fare, ky pula këtu na botë me miza, tash ta pres mos ta pres, po hajt po jap grurën sane ti rrisim që na presi daja për gocën. Ndërkohë që pulat hajnë këtë grurin që kam hedhë këtu, unë fshi që ka vlin, se kanë bë nuk e di se më thonë, sidomos pulat të të mësarkat e kanë bërë zil fare, sidomos me këto glazat, por gjithsesi puna e përditshme ta fshin nga masditja ose herët mëngjes, po mëngjes është ftohtë, kështu që më mirë masdite që të kemi gati për herët mëngjes. Ndaj dhe shikoni pak se si është rezultati pas larjes, fshirjes më sakt, dhe ka shndritur e gjitha. Ka ngelur një kështu e ngrime nga ato të farat para, por që rëndësi ka që këto të tjerat janë hequr. Pastaj lajm pjesën e fshesës, tash glacët e kam bërë të veten, e kam bërë pis, e pastrojmë e bëjmë aq të bukur se keni ide, ndërkohë që unë do futem tani mrena dhe të punoj pak online, se puna që unë bëj është reklamim dhe shitje produktesh me regjistrim falas. Më shkruaj nëse dhe ti dëshiron të punosh dhe shijo këtë pamjen e bukur.